votimi ka filluar gati një orë këtu dhe në gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, ndërsa sot unë jam stacionuar në Çajir për të ndjekur se si do të rrjedhë gjithë procesi i këtij votimi. Në Çajir janë gjithsej 86 vend votime ku me të drejtë votet do të shfrytëzojnë 57.482 qytetarë, ndërsa sot me herët në mes jemi stacionuar të shkolla Ismail Qemali ku jenë vendosur apo do të janë 7 vend votime me gjithsej 5.062 persona me të drejtë votet. Ne fillimisht ishim në vend votimin me numër 2940 në shkollën Ismail Qemali këtu në Çajir dhe takuam edhe votuesin e parë i cili e shfrytëzoi të drejtën e votës ndërsa në këtë vend votim 2940 të drejtë vote kam 880 qytetarë. Propozoj të ndjekim deklaratat, por më e rëndësishmja gjithë kësaj është se procesi ka filluar në kohë, i hapur kutitë e votimit i kam filluar, jam vendosur në kohë dhe gjithë shka ka shkuar mirë. Propozoj pra të ndjekim deklaratat e qytetarëve dhe më pas kthehemi edhe njëherë. Jeni votues i parë në vend votimin 2940, çfarë pritni nga këtë zgjedhje? Po presim zgjedhje korrekte dhe të jetë dalja normale popullatës, ose tjetër. Gatë? Gatë. Shto që këtë dalja e izbori? Se na ju bëva? Se më to, pozitivno dhe mislime. Zua dhjetën e votës? Po, e frizua. Qfarë pritni nga këtë zgjedhje? Pa këta zgjedhje presmi që rinia ku e përpara, rinia mos në ike pe vendlingje se ako të nëja, kjo është më rëndësi për net. Procesi i votimit gjithka në regull në vend votimit 2940? Po, ka filluar që prej orës 7 kemi startu, gjithka diri tash është në regull, ka filluar vend votimi, këtu i kemi anta, njerëzit kanë fillu me votu, edhe jemi këtu momentalisht e vend votimi numër 2940. Realisht është ende herët për të tregu se sa janë votuesit, megjithëse sigurisht do të kemi edhe më vonë ndaj deklaratë tjetër se sa votues kanë dhënë. Deri tash është diçka. Deri tash është diçka në rregull, kemi ca votues, por më vonë më mirë është të raportojmë se më shumë do të ketë.